Përshëndetje, Malvina Tare nga Dritare Televizion, një pyetje për zonjën ministren e turizmit. Pa dyshim, shifrat e treguan të gjithë punën e madhe që është bërë nga Ministria e Turizmit për sezonin turistik 2022, por pyetja është, a do tjetë turizmi shtylla kryesore që do të gjeneroj të ardhurat dhe ekonomin për 2023-in? Faleminderit për pyetjen. Trendi prirja që është krijuar nga 2019-a deri në 2022-shin me gjithë gropën që krijoi 2020-a flasin që është dega ekonomisë që po shkon më në rritje. Nga ana tjetër fakti që buqësia gjithashtu një pjesë të aktivitetit vet nuk i ka thjesht për qëllime tregtimi të produkteve bujqësore, por e po e vën në funksion të sektorit turistik, tregon se si po i bashkohet. Fakti, ashtu si kë u shpjegua pak më parë dhe nga Ministria e Kulturës, që sektori i trashëgimisë kulturore, nëse ju kujtohet, vite më parë kemi dalë me një slogan që shumë të rëndësishëm për qeverinë shqiptare, trashëgimia motor zhvillimi. Të gjitha qendrat historike praktikisht nuk janë thjesht ruajtje trashëgimisë kulturore, por janë ekonomi në zhvillim të komunitetit, po sidomos të një sektori turistik. Nëse sot fal agroturizmit, fal turizmit kulturor, fal turizmit natyror, rritet në shifrat në destinacione që më përpara ishin thjesht destinacione ku banohej, por që nuk vizitoheshin, sepse nuk të rishnin për qëllime turistike, tregon praktikisht që shumë sektor të tjerë të jetës apo të ekonomisë, po orientohen nga e që është prioriteti jonë. Dhe kjo shkon paralel dhe me investimet që bëjmë. Të gjitha investimet infrastrukturore në pjesën e tyre më të madhe ka një destinacion në funksion të turizmit. Nëse aeroporti i Tiranës e mbylli vitin me përpunimin e mbi 5.2 milion pasagjerve, që është një shifër rekord në raport me frymë popullsie edhe në rang ndërkombëtar, nëse Shqipëria arriti të rikuperoj dhe organizata botërore e turizmit nga nxori na rankoi të parët në botë, sado që mund të duket pak kështu egzageruar si shifër, si thënie, por për frymë popullsie dhe për rikuperimin që ne patëm krahasuar me vitin 2019, na nxori të parët për performancën më të mirë për prurjet turizmin e huaj që ka ardhur. Pra të gjitha këto përputhen në atë që është po të thëja gjitha bashkë, është përgjigja e pyetjes tuaj, po, turizmi është sektori kryesor i ekonomisë, përderisa edhe investime si rruga e Arbrit, që duket sikur janë destinacione apo infrastrukturë vetëm në shërbim të komunitetit, në fakt krijojnë një destinacion të ri turistik, se një ndër zonat më interesante, por të panjohura për potencialin e vetë turistik që është Dibra, praktikisht e sjell më një orë gjysmë larg Tiranës, gjë që ishte e paimagjinueshme vetëm 2 vite më parë. Pa folur këtu për rrugën e për tunelin e Llogaras, do të krijojë një tjetër oksigjen, pa folur për rrugën Kardiç-Delvin, pa folur për rrugën e Lumit Vlorës, e kështu me radhë, apo akset e reja që po ndërtohen, siç është Thuman Kashar, që është një tjetër nga ato akse që i shërben turizmit. Jo vetëm kaq, edhe Drejtoria e Përgjithshme Transportit sapo ka vënë në përdorim një tjetër sistem digital që është e-ticket, që është biletaria elektronike me radhë, janë të gjitha enkomunikuese të cilat oksigjenojnë sektorin që ne kemi më të rëndësishëm, turizmin.